Lindeni është festë e gjithë qytetarëve pa dallim feje, komësie dhe përkatësie partijake, dhe prandaj duhet të jemi të bashkuar ashtu si ka qenë paradhësit tanë, të cilët kanë luftuar për liri. Porositën qytetarët që sot e kremtuan festën shtetërore. Makedonia është Makedonia që na sitet. Maqedonia është shteti të gjithëve që jetojnë këtu, pavarësisht përgatësisë etnike. Dëshiroj të them se na nevojitet unitet dhe bashkim në mënyrë që bota ta kuptojë se Maqedonia është e gjallë dhe ne si qytetar ta duam këtë vend. Ne jemi si të njëjtë. Ne të gjithë jemi të njëjtë, të gjithë festojmë lindenin dhe arritjet nga kjo betejë historike i ndjejmë të gjithë. Gjatë kremtimit të festës nuk duhet të ketë kurfar dallimi dhe privilegje, sepse kjo është festë për të gjithë popullin. Të mos përsëritet vuajtja e së kaluarës. Jam shumë e lumtur që jetoj këtë liri që të mund të jetojmë të lirë. Po të shihet procesi i organizimit të kryengritjes nga këndvështrimi i sotëm. Do të verrejmë sa ai është i gjajshëm aktualitetin, thot historiani Zoran Bogoevski. Sipas tij, edhe atëherë ka pasur mosbesim dhe zhgënjë në struktura të caktuara, por megjithatë, në emër të kauzës këto janë të kaluar. Ka pasur raste të mosbesimit për shkaqe të ndryshme. Ka ndodhur që antarë të caktuar të vinë dhe të na pranojnë organizatën, por më pas të zhgënjen nga strukturët e mëparshme nga të cilet janë tradhtuar. Shumë thjesht mund të tërheqim paralele të identifikimit të zhvillimeve të atëhershme me zhvillimet aktuale. Profesori pensionuar Petrav Krajanov deklaroi se festa nuk duhet të ndahen në të tonat dhe në të atyre. Se nurnaf me vo tragite në prahistorike. U zhytëm në thellësim prahistorike, ndërsa i harrua motivet kryesore të pasazhëve, gjithsesi i lindenët e vitit 1903. Në emër të viktimave që ranë për lirinë e sotme të shtetit, duhet të zhvillojnë matutje, e jo të na rënojnë dal nga dal me tranzicionin e gjatë dhe mos pajtimet. Ndërkohë edhe historianët dhe qytetarët janë të bashkuar me qëndrime për zgjedhjen e sa më të shpejtë të krizës, zhvillim ekonomik dhe për shpejtim të integrimeve europiane të vendit.